Kjo ishte pamje e pikës kufitare të Kapshticës ditën e fundit të gushtit. Pas dy ditëve dhe netëve me kaos, radhë pritje në kufi u rikthyer normaliteti. Të gjithë emigrantët shqiptarë që jetojnë dhe punojnë në Greqi të bllokuar ditën e diel kaluan kufirin. Pas fluksit dhe radhëve që ishte krijuar për shkak të bllokimit, kuota prej 300 personash që lejohen të kalojnë është drejt plotësimit. Sipas burimeve mund të kalojnë edhe deri në 50 emigrant para se trau të ulet sërish dhe puna të bezullohet. Situata në tokën shqiptare ndërkohë paraqitet e qetë dhe nuk ka radhë ndryshe nga dy ditët e fundit që lan pas. Disa dhjetra emigrant u detyruan të qëndrojnë një natë në kufi para se të vijë radha për të kaluar kufirin. Mes tyre kishte gra, fëmijë dhe të moshuar, ndërsa shumë prej emigrantëve ishin në limitet e vlefshmërisë së testit anti-Covid, që është kusht për të kaluar kufirin me Greqinë. Greqia do të mbajë këtë regjim të kufizuar të lëvizjes me Shqipërinë të paktën deri me 15 shtator. Deri atëherë kusht për lëvizjen është tamponi, ndërsa numrat e atyre që do të kalojnë kufirin do të jenë jo më shumë se 750 në Kakavi dhe 300 në Kapshticë. Udhëtimet për turizëm drejt Greqisë mbeten ende të ndaluara.